Opinion mundësohet nga Vodafone dhe BKT. Ka ardhur koha të kryeni një nga investimet më të rëndësishme të jetës suaj? Po kërkoni ofertën më të mirë për financim në treg? BKT ofron kredi për shtëpi në lek me interes bono thesari plus 0%. Për ju emigrant, ofron kredi në euro me interes vetëm 7.5%. Nxitoni në degën më të afërt të BKT. BKT. Ne jemi gjithmonë këtu. Gotek Electronics vjen më pranë jush bashkë me markat më të njohura në botë. Ariston, Hotpoint Ariston, Indesit, Bowman, Elica, Scholtes e tjerë. Ne dim të ofrojmë cilësinë dhe ofertën më të mirë për klientët tanë. Që prej datës 16 dhjetor, Gotek Electronics hap dyqanin më të ri në Tiranë, pranë shkollës Vasil Shanto. Gëzuar festat. Gotek Electronics. Jeto thjesht. Besoni në dashurinë me shikim të parë? Chateau Dax. Design, arredim, kolor, elegancë, rehati e vlerë për ju dhe ambientin. Kjo është magjia e Chateau Dax. Brunes, gjeni atë çfarë ju kërkoni. Po udhëtoni jashtë, mos harroni. Intersigon Travel, siguracioni i shëndetit në udhëtim. Mund ta gjeni në të gjitha zyrat e Intersig. Intersigon Travel, paketa që siguron shëndetin tuaj. E harruat? Mos u shqetësoni. Intersig është edhe në aeroportin e Tiranës. Faner, prodhuar vetëm në Austri, nga viti 1856, prezente në të gjithë botën. Faner, frutat e gjithë botës të kthyera në lëng. A e pe? Çfarë? Të gjithë zgjedhin vetëm atë. Nëse nuk je EHV për ata nuk vlen fare. Pse çuditesh? A, edhe unë doja të më kishin bërë me mish të freskët, të zgjedhur, siç dinë të bëjnë vetëm mjeshtrat e EHV-së. Vërtet? Atëherë kur të rritem, unë dua të bëhem patjetër si EHV. Edhe unë, edhe unë, edhe unë, edhe unë. EHV, zgjidhni cilësinë. Babi im erdhi sot shumë i gëzuar në shtëpi. Fliste për një kontratë dhe tregonte shenjën e vendit magjik. I fliste edhe mamit për telefonata pa kshu, pa pa limit dhe flet gjithë kohës në çuçular. Zgjidhni të kryeni telefonata pa limit drejt të gjithë numrave Vodafone. Planet e reja me kontratë për individë dhe bizneset e vogla ju ofrojnë opsione të ndryshme që i përshtaten komunikimit tuaj. Telefonata pa limit brenda rrjetit Vodafone, paketa për thirrje ndërkombëtare, paketa për navigim në internet. Për telefonata tuaja pa limit, na vizitoni në dyqanet Vodafone. Gjithmonë një hap pranë jush. Mm, do ta firmos edhe unë kontratën? Vodafone, power to you. Opinion mundësohet nga Vodafone dhe BKT.